Bizneset eksportuese në vend kanë humbur 28 miliard lek nga janari deri në gusht. Shkaqet kryesore janë zhvlerësimi i euros kundrejt lekut dhe ulja e çmimeve të produkteve të ndryshme në tregjet e huaja, duke qenë se inflacioni është në rënje në raport me vitin e kaluar. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, në 8 muaj eksportet arritën në 299.6 miliard lek, nga 327.7 miliard lek që ishin vjet në të njëjtën periudhë. Kjo trajektore negative nisi në muajin mars kur filluan edhe luhatjet në kursin e këmbimit, por që është theluar më shumë në muajin gusht pasi eksportet kanë regjistruar një rënje me 21.9%. Në vlerë eksportet muajin e kaluar ishin 27 miliard lek nga 35.1 miliard lek që ishin vjet. Nën çmimi i euros përkundrejt lekut ka bërë që eksportuesit t'u rikthehen humbjeve si në vitin 2020, kur ekonomia ishte izoluar prej pandemisë dhe eksportet ranë me 21.1%. Grupet që kanë pësuar reduktimin më të madh të eksporteve në muajin e kaluar, por edhe në tetë mujor, janë materialet e ndërtimit dhe tekstilet e këpucët. Sasia e materialeve të ndërtimit e eksportuara jashtë vendit gjatë vitit është rritur, por vlera monetare e përfituar prej tyre është në rënje. Konkretisht, nga janari në gusht janë eksportuar 52.1 miliard lek materiale ndërtimi, ndërkohë që vjet vlera e eksporteve arrinte në 77.6 miliard lek. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me biznesin fason, i cili po vuan më shumë nga zhvlerësimi i euros. Nëse vjet eksportet e tekstileve dhe këpucëve ishin 87.7 miliard lek, këtë vit janë 85.3 miliard lek. Rënja e euros ndikon në fitimet e eksportuesve, për shkak se bizneset i shesin produktet në vendet e huaja në euro dhe konvertimi i kësaj monedhe në lek është shumë më i ulët se vitin e kaluar.